Leonida, të përshëndes, nuk është hera parë në fakt që në festat e fund vitit, ose më sakt, festat e fund vitit shfrytëzohen edhe për një rritje të produkteve, kryesisht në tregje apo jo. Le të themi, kush janë ato produkte që kanë mësuar më tepër rritje, apo që qytetarët e kanë ndjerë më së shumti? Fabiola, të përshëndes, ndodhem pikërisht në tregun e frutaperimeve këtu në qytetin e Durrësit. Atje ku si kundërthatë edhe juve janë reflektuar çmimet e produkteve të shportës, kryesisht të frutave të cilat nuk janë të stinës dhe perimet të cilat nuk janë të stinës aktualisht. Ato kanë pësuar një rritje, le të themi, me 20 deri në 30% në raport me një vit më parë. Ndërsa përsa i përket produkteve të cilat janë të stinës, si kundër janë frutat dhe perimet e stinës, janë në nivellet e dura, le temit, që kanë qënë edhe më herët. Pra, reflektimi i ngritjes së çmimit është vetëm tek frutat dhe perimet të cilat nuk janë ato të stinës tashmë, siç është domatja, siç është kastraveci, siç janë edhe produktet të tjera, të cilat kanë pësuar një rritje të ndjeshme, le temi, të çmimit të tyre. Përsa i përket perimeve të tjera, siç janë qepët apo patatet, apo siç janë frutat e tjera, siç janë mollët dhe portokallët, janë pak a shumë në të njëjtat nivele. Pra një kile qep kushton 1000 lek, ndërsa një kile patate kushton 900 lek, pra 900 lek të vjetra. Pra jemi në të njëjtat kushte që ishim edhe një sezon më parë, pra një vit më parë. Detyrimisht festat e fund vitit është normale që të ngrenë deri diku çmimi jo vetëm i frutave perimeve, por edhe i produkteve të tjera, siç është mishi, siç është djathi, gjalpi, qumshi, kosi dhe produkte të tjera. Pra shfrytëzohet nga tregtarët ky moment kur të gjithë qytetarët. Por a ka kontrole, Leonida, nga institucionet që mos kalojnë në abuzim? Po jetë së vërtetës, Fabiola, në vërtetë nuk ka një kontrol të mirëfillt të institucioneve shtetërore të cilat monitorojnë çmimet tonë në tregun e frutave perimeve në qytetin e Durrësit. Siç e thashë pak më parë, nëse diku kile e qepës kushton 1000 lek, diku tjetër kushton 1200, pra kjo nuk është normale sepse qepa është qepë dhe duhet kushtojë në çdo banak apo në çdo tryezë që shitet, duhet kushtojë pak a shumë në të njëjtin çmim. Realisht nuk ka një kontrol të mirë fillt nga institucionet të cilat duhet bënin punët e tyre dhe duhet dimbanin çmimet nën kontrol. Çmimet këtu janë sipas qefit dhe dëshirës së tregtarit. Nëse ai e shikon që ka një produkt deri diku të mirë, ja rrit çmimin. Një tjetër që ka produktin pak më të dobët, ul çmimin me qëllim që ta shesin tek qytetarët. Dhe qytetarët më shumë blejnë të çmimet, të ato që janë çmime më të lira, por produkti është pak më i dobët për shkak se edhe ekonomia e tyre është e dobët. Ti ke pyetur në vetë, në fakt, të gjithë dhe qytetarë për e tregtarës që cilët preke nga këtë fenomen. Ndjekim në këto momente, Leonida. Po. Çmimet tashi janë të balancuara, po thuaj, dhe gjithë njerëzit marrin atë që ju pëlqen. Ju e përballoni dot me çmimet që janë? Unë jam pensionist. Kështu që edhe kena i qikë ashtu, po gjendja nuk është katastrofike si që mund të flasi në njeni që dita kuptoj e jetën edhe ta përcaktoj. Unë jam me pension, çmimet janë pa përballueshme. Janë shtreta? Shumë. Ka të një ditë parin, shumë merë më shtreta, po? Shumë më shtreta. Si e përballoni, si pensionist? Për zotën, ke pas me marrë dy, do marrësh një kile për çdo gjë. Po i herë nuk janë keq. Vazhdojmë ditë që vinë, mund luhatën. Aktualisht si janë? Jo, mirë nuk janë keq. Je për herë mirë, nuk në të shmimet e zakonshme janë, si kanë qenë gati gjithë vitin. Nuk ka në një shumë. Në përbaloni dotë? Po tash e përballojmë. Nuk e përballojmë dot se nuk ka punë, nuk jena të varfën me pensionet e ulta e gjana, nuk i përballojmë dot. Më thon drejt, më i përballon, nuk i përballon, po. Ça të bësh? Do të ndërsa më marrë kilo të marrë gjysë kilje. Ja rriti çik janë bën shtent.
sidomos tani për fund vitin rriten gjithmonë. Janë përballueshme. Por ne nuk janë përballueshme, mi pension të vogël që jemi ne nuk janë pa përballueshme. Spinaqin e mora 3.000 lek. Sta fuqi blesës, sta konsumator. Konsumator, shusum. Për të farë, të njësë. Për të njërë njërës. Sta njërës. Leonida, kemi ndjekur kështu edhe vetë qytetarët. Unë të falenderoj shumë për raportimin tënd të drejtë për drejtë nga Durrësi. Faleminderit. Faleminderit juve.